Para pak ditësh pati një rrëshqitje në zonën e Currileve, rrëshqitje e cila krijoi një gjendje serioze në rajonin e Kodërvilës. Lidhur me këtë gjendje, kryebashkiaka e qytetit të Durrësit, Emiliana Sako, ka bërë me dije në mbledhjen e Këshillit Bashkiak se riabilitimi i kësaj zone është i domosdoshëm dhe se ndërhyrje për stabilizimin e saj kërkon një projekt të detajuar dhe fonde që të kalojnë mundësitë financiare të bashkisë. Pra, mbështetje nga qeveria dhe nga fondet ndërkombëtare, pasi kanë mundësi financimi përmes fondeve të Bashkimit Evropian për çështjet e mjedisit, sepse projekti është shumë i rëndësishëm dhe me një vlerë shumë të konsiderueshme. Ne para pak ditësh patëm një rrëshqitje të Kodrës në zonën e Vilës, rrëshqitje e cila ka ndodhur dhe disa herë gjatë muajit janar në periudhën e rreshjeve dhe ne që pas janarit kemi kërkuar mbështetjen e institucioneve për të bërë të mundur analizat gjeologjike të Kodrës dhe për të bërë të mundur që të hartojmë një projekt të detajuar në mënyrë që të kemi mundësi ta financojmë. Sigurisht do të jetë një projekt shumë i rëndësishëm, apo do të jetë një projekt i cili do të ketë një vlerë të madhe dhe nuk do të jemi besoj që nuk do të mbulohet dot nga bashkia, por do të kërkojmë mbështetje në qeveri, do të kërkojmë mbështetje edhe në fondet ndërkombëtare sepse ka mundësi financimi, besoj, dhe nëpërmjet fondeve të Bashkimit Evropian për çështjet e mjedisit. Kodërvila ka qenë prej vitesh një zonë problematike për shkak të erozionit dhe pse janë realizuar disa ndërhyrje dhe investime rehabilituese, problemi nuk ka gjetur ende një zgjidhje përfundimtare.